Kanë kaluar disa ditë nga dekreti i presidentes Vjosa Osmani për shpërndarjen e kuvendit. Me 5 mars ishte dha afati fundit për zgjedhjen e presidentit të Kosovës, gjë e cila nuk ka arrit. Në propozim u nxorën 2 emra nga lëvizja vetëvendosje që janë Glo Konjufca dhe Fatmire Mullhaxha Kollçaku. Pas kësaj kuvendi u shpërndan ndërsa marrëdhëniet mes presidentes aktuale Vjosa Osmani dhe Albin Kurtit nga lëvizja vetëvendosje u përkeqësuan. Në lidhje me këto situata për lajmin net, ish kryeministri i Kosovës dhe ish kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës Isa Mustafa tha se ka mbështetur dekretin e Osmanit për shpërndarjen e kuvendit dhe se sipas tij vendimi i presidentes ishte i drejtë, një veprim që ajo e ka ndërmarrë rrallë gjatë mandatit të saj. Pas këtij dekreti, në media u raportua se Osmani mund të rikthehet në LDK, parti nga e cila ishte larguar më parë. Megjithatë, këtë mundësi nuk e ka përkrahur Isa Mustafa, i cili dikur e drejtonte këtë subjekt. Mustafa deklaroi se ata që kërkojnë rikthimin e Osmanit në LDK janë eksponentë të vetëvendosjes që sipas tij vazhdojnë të qëndrojnë brenda LDK-s. Ndërkohë shefja e grupit parlamentar të LDK-s, Jeuna Lushaku Sadriu, e ka parë të mundshëm një rikthim të Osmanit në këtë parti.